Pas një sëmundje të rënda nga jeta në moshën 76 vjeçare, atë Vasil Vasili, prifti pogradecar që drejtonte qëngër japja pas viteve 90 kishën e vjetër ortodokse të Pogradecit, fjetja hyllinses Mari. Besimtarët humbën udhëheqësinë e tyre shpirtëror, bashkëqytetarët pogradecar, qytetarin e tyre të respektuar dhe të dashur. Lajmin e bën të ditur në faqen e saj në Facebook, Metropolia e Shenjt në Korçë, ku shkruan: I lutemi Perëndis, së cili ti shërbeu, ta prej shpirtin e tij në tendat e të drejtëve në mbretërinë e qiellit. I përjetshëm qoftë kujtimi yt, o vllai ynë, i lumur dhe gjithmonë i kujtuarshëm.